إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dhe nderuar, vazhdojmë me temën tonë në lidhje me çështjen e divorcit. Ky është mësimi i tretë. Apo. Ky është mësimi i tretë në këtë temë. Tashmë kemi hyrë tamam në temë dhe kemi përtrajtuar disa çështje. Përpara kësaj po u rikujtoj domethënë që divorci, edhe pse domethënë Islami ka trajtuar shumë çështjen të që nuk do thotë që divorci është diçka e mirë. Gjithashtu nuk do të thotë që është krim. Përkundazi ne kemi treguar domthonjë që divorci ka gjykim të ndryshëm. Në disa raste ai është i urryer, në disa raste ai është i pëlqyeshëm, në disa raste është thjesht i lejuar. Kështu që këtë çështje varet nga gjendja e njeriu dhe nga problemet që ka ai. Mirë, por në aspektin e përgjithshëm ne thamë që divorci është i papëlqyeshëm. Ky është në aspektin e përgjithshëm. Pastaj në veçantë, domethënë, çdo rast mund të marrë gjykimin e vet. Dhe treguam domethënë argumente për këtë gjë. Një për argumente më të çuditshme është domethënë që transmeton Imam Muslimi që Iblisi kur mbledh ushtarët e tij, i thot njëri prej tyre, unë thot kam ndar burrin nga gruaja, dhe i thot ti je, thot je çje, thot dhe afron atë. Kjo tregon domethënë që divorci, ndarja e burrit nga gruaja, domethënë pa arsye të vërteta, është diçka e dashur për Iblisin. Dhe përdesë është diçka e dashur për Iblisin, normalisht është diçka që nuk është e pëlqyeshme tek Allahu subhanahu wa taala. Është diçka që nuk është e pëlqyeshme tek Allahu subhanahu wa taala. Prandaj u rikujtojmë që divorci tash ka gjykime ndryshme, edhe ka disa raste kur është i lejuar, siç është transmetuar që vetë profeti sallallahu alaihi wasallam ka divorcuar më shumë se një grua. Çështja për cilën do flasim sot, domethënë janë rregullat e divorcit, domethënë ne treguam që divorci sipas sunetit, është që burri ta divorcojë gruan e tij kur ajo nuk është në kohën e periodave. Dhe gjithashtu ta divorcojë në kohën e pastërtisë, në atë lloj pastërtie në cilën ai nuk e ka prekur dhe nuk ka bërë marrëdhënie me ta. Kjo është koha të cilën ka vendosur Allahu i Madhëruar, në cilën duhet divorcuar gruaja. Dhe këtu dietarët kanë diskutuar disa çështje, përderisa domosdoshmë këto që kanë ndaluar, domosdoshmë është ndaluar sipas kësaj që ta divorcosh gruan në kohën e periodave, kohën e menstruacioneve. Është ndaluar ta divorcosh gruan, është haram. Dhe quhet në Islam divorci sipas bidatit. Domosdoshmë kush e divorcon gruan e vet në kohën e menstruacioneve, ai ka bërë bidat dhe ka marrë haram, i shkruajt gjunaf. Dhe gjithashtu kush e divorcon gruan në kohën e pastërtisë në cilën ai e ka prekur atë dhe ka bërë marrëdhënie me të, ai ka marrë haram. Prandaj këto gjëra duhen treguar që di njeriu se domthonë mendon se bën diçka që është e lejuar dhe bën haram në të vërtetë. Ka bërë haram, edhe këtu kanë diskutuar dietarët ky lloj divorci i cili ndodh në një prej këtyre dy rasteve që treguam që janë haram. A vlen dhe a quhet i saktë apo jo? Unë treguam fillimisht domethënë që divorci në këto dy raste është ndaluar. Tash i themi në divorci në kohën e periodave, dietarët nuk kanë rënë dakord në një mendim të vetëm në këtë çështje, por ka dy mendime, mendimi i shumicës së selefëve dietarëve që kanë ardhur pas tyre. Edhe ky është mendimi i mëdhëve, dietarëve mëdhëve gjithashtu është që ky divorc është divorci i saktë, edhe pse ka rënë në kohë harami. Ky divorc, kanë thënë, është divorci i saktë, edhe pse ka ndodhur në një kohë që është haram që gruaja të divorcohet në të. Edhe shtylla e kësaj çështje, domethënë është hadithi i Ibn Umarit, por u rikujtoi edhe një hadithin që Ibn Umari kur e divorcoi gruan e tij, divorcoi në kohën e periodave. Edhe pastaj mori vesh Omeri dhe pyeti profetin sallallahu alaihi wasallam për këtë. Edhe i tha profeti sallallahu alaihi wasallam, u urdhëroi atë që ta rikthej gruan e tij. Ta lej derisa të pastrohet, më pas të vinë përsëri periudhë, pastaj të pastrohet, pastaj nëse dëshiron e mban dhe nëse dëshiron e divorcon,
përpara se ta prek. Edhe ky është ideti për cilin ka urdhëruar Allahu, në të cilin duhen divorcuar gratë. Ky hadith është e Buhariut, të Muslimit, është hadith i saktë. Ky është thelbi, domethënë, i kësaj çështjeje. Thash ky është mendimi i saktë, ka treguar al-Muwaffaq al-Maqdisi, Ibn Qudam al-Maqdisi në librin e vet al-Mughni, thotë: nëse njeriu divorcon, domethënë në kohën e bidatit, domethënë në kohën që është haram divorcohet. Domethënë e divorcon kur gruaja është me perioda ose kur është e pastër dhe ka prekur atë, ai ka marrë gjunaf, edhe divorci i tij është i saktë, domethënë i quhet një divorc, e ka ndarë një herë, sipas mendimit të përgjithshëm të njohur tek dietarët. Si thosh, mendimit të shumicës dërmuese ose më të madhe dietarëve, pothuajse të gjithë domethënë. Madje ai Muwaffaq al-Maqdisi thotë, ka thënë Ibn al-Mundhir edhe Ibn Abdul Barr, nuk ka kundërshtuar në këtë çështje vetëm se bidatçi dhe njerëz të humbur. Kështu thon këta. Kështu ka treguar ta dietarët Ibn al-Mundhir dhe Ibn Abdul Barr. Fatikisht, ata të cilët kanë kundërshtuar në këtë çështje janë shumë pak. Shumë pak. Mund të numërohen me gishtat e dorës gjithsej. Kështu që mendimi i përgjithshëm i dietarëve ka qenë ky që po themi, domethënë që nëse burri e ndan gruan kohën e periodave, gruaja ti konsiderohet të ndarë. Domethënë konsiderohet një, nëse ka parën e parë një, nëse ka parë 2, nëse ka parën e tretë, mori fund çdo gjë për ta. Edhe mendimi i dytë është mendimi që është transmetuar nga Tausi ibn Kaysan al-Yamani. Tausi, Allahu më shoh, ka qenë për tabinëve dhe ka pasur një mendim domethënë që është mendim i rrallë, që thoshte që çdo lloj divorci i cili kryhet jo në kohën kur ka urdhëruar Allahu, ai nuk quhet i saktë. Nuk quhet i saktë, domethënë që nuk ndodh në të vërtetë, sikur se ka divorcuar fare. Gjithashtu ky është mendimi i Khallas ibn Amrit, ky është mendimi gjithashtu dhe Ibn Hazmit, i cili është prej dhahirive, edhe nga dietarët e mëvonshëm ky është mendimi i Ibn Taymiyes dhe Ibn Qayyimit. Edhe gjithashtu disa dietarë bashkëkohor kanë hecur me këtë mendim. Mirë, por mendimi i saktë në këtë çështje është mendimi i parë, mendimi i shumicës dietarëve, dhe ky është mendimi i cilin mbështesin edhe argumentet fetare. Ajo që domethënë duhet diskutuar këtu në këtë çështje është ku janë argumentet ose cilat janë argumentet e atyre personave të cilët thonë ky divorc nuk quhet i saktë. Sepse ne thamë domethënë që treguam që argumenti i përgjithshëm është që njeriu po divorcon, por quhet divorcuar vetëm në raste kur përshton argumenti që thuhet që këto në bazë të argumentit tregojnë që nuk quhet e divorcuar. Edhe këta dietarë të cilët thonë nuk quhet divorc saktë kanë argumentuar me hadithin e Ibn Umarit. Tregohet, transmeton Ibn Jurayji nga Abu Zubair, mani mend të personi quhet Abu Zubair. Ky tashi e transmeton, ka dëgjuar vet Ibn Umarin. E pyet një person dhe i thot: "Ç'mendim ke për një person nëse e divorcon gruan e tij në kohën e periodave?" I thot Abdullah ibn Umari, i thot e ndava unë gruan time në kohën e periodave, në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam, thot ai ma ktheu atë, të më urdhëroi që ta kthej, dhe nuk e konsideroi atë asgjë. Nuk e konsideroi asgjë, kështu thuhet hadith. Edhe më tha, kur të pastrohet, ta divorcoj ose ta mbaj. Këtë e transmeton AbduRrahim nga Ibn Jurayji, gjithashtu këtë ka transmetuar edhe Imam Muslimi, edhe Abu Daudi, Imam Ahmedi. Mirë, po fatikisht këtë hadith domethënë e transmeton Imam Muslimi me rrugë të tjera transmetimi, në të cilat tregohet diçka tjetër, jo kjo që ka treguar Abu Zubairi, domethënë këtu domethënë fillon një problematik në transmetimin e haditheve, pastaj. Është nevojshme për të sqaruar si çështja, se kjo është këtu ndan çështja. Tash ne thamë Abu Zubairi ka dëgjuar Abdullah ibn Umari që ka thënë nuk ma konsideroj asgjë. Në një kohë që kanë dalë disa tabiin të tjerë, nxënësit e Abdullah ibn Umarit, që janë 5 veta, të cilët e kanë dëgjuar Abdullah ibn Umarin, i cili nuk ka thënë këtë gjë që nuk ma ka konsideruar asgjë, por ka thënë që ma ka konsideruar për vetëm një divorc. E ka konsideruar saktë. Kështu që ky zinxhir i hadithit, hadithi i parë që të përmendëm tani, edhe pse mpamën e jashtëm duket si hadith i pastër, i saktë më radh, ai ka, domethënë, ka një problematik që quhet, domethënë, hadith quhet ma'lul tek dietarët, quhet ai hadith i cili ka një lloj shkaku të fshehtë pse bëhet i dobët ai hadith.
Në këtë rasti kanë treguar dietarët që këtë hadith, të njëjtin hadith transmeton Yunus ibn Jubair, 1. E transmeton Enes ibn Sirin, 2. E transmeton Sa'id ibn Jubair, 3. Transmeton Nafi' 4 dhe transmeton Salim ibn Abdullah 5. 5 veta, ata të 5 të kanë dëgjuar nga Abdullah ibn Umar. Edhe Nafi' ka qenë nga nxënësit më të afërt të Abdullah ibn Umarit. Gjithashtu dhe Salim është djali i Abdullah ibn Umarit. E ka qenë nga nxënësit më të afërt tij. Këta të 5 është transmetuar për tyre se ata kanë dëgjuar Abdullah ibn Umarin që ka thënë, mu konsiderua kjo lloj divorci në kohën e periudhave, mu konsiderua 1. Të 5 ta. Tash logjikisht, a ka mundësi domethënë që ata të 5 ton e konsiderojnë 1, kurse dal një person thotë nuk e konsideroj asgjë, edhe ai të ketë drejtë se ata kanë gabim në një kohë që këta të 5 janë besnik. E para, edhe e dyta, 2 prej tyre janë nga nxënësit më të afërt të Abdullah ibn Umarit. Njëri është djali i tij, që është akoma më afër, kurse tjetri Nafi është nga transmetuesi më të njohur nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Për këtë arsye kanë gjykuar dietarët që transmetimi i Abu Zubairit është gabim, ka gabuar ai. Ose ka dëgjuar gabim, ose ka harruar diçka të tillë, edhe pse ai është besnik vetvete. Dhe këto janë domosdoshmë subhanallahu, këtu duket domethënë ajo se tursia e Allahut më dhuar ka ruajtur fenë vet deri në këtë lloj pike. Me transmetuesin të lloj forme kaq e imët. Pra ne kanë treguar për shkak të transmetuar nga Nafi se ka thënë, Nafi ka dëgjuar në Umarin, ka thënë mu konsiderua 1. Gjithashtu transmeton Salim, djali i Ibn Umarit, thotë u konsiderua 1 divorc. Të njëjtën gjë transmeton Enes ibn Sirin dhe Yunus ibn Jubair. Gjithashtu edhe transmeton dhe Sa'id ibn Jubair diçka të tillë. Kështu që gjithë këta transmetues e kanë kundërshtuar Abu Zubairin. Me logjikisht, nëse 5 vetat vinë thonë që ndodhi sot diçka. Kurse vjen një person tjetër e thotë nuk ndodhi sot, po ndodhi dje. Kur ti di që të gjithë ata janë besnik, normalisht numri më i madh ti jep një siguri më të madhe që vërtet ndodhet kjo. Dhe kjo është një prej mënyrave që kanë treguar dietarët, me anë të cilës vërtetohet që kush ka drejtë. Dhe këta të 5, ta transmetues prej Ibn Umarit kanë thënë që Ibn Umarit ju konsiderua një divorc edhe pse e divorcoi në kohën e periudhave. Ata e kundërshtuan domethënë këtë Abu Zubairin, kështu që e saktë është që Abdullah ibn Umarit ju konsiderua 1. Mirë, po dolën disa dietarë dhe thanë që është vërtet domethënë që këtu ju konsiderua 1, por ne nuk e dimë domethënë se kush e konsideroi 1. Dhe fatisht po ta shikosh domethënë këtu thuhet ju konsiderua, nuk tregohet e qartë. Mirë, po e vërteta është që këtu flitet për profetin sallallahu alajhi wasallam, sepse ai Umar i pyeti profetin sallallahu alajhi wasallam, dhe pastaj thotë Abdullah ibn Umar mu konsiderua 1, domethënë nga ana e profetit sallallahu alajhi wasallam. Dhe kjo vërtetohet më mbrapa. Tash këto hadithe që treguam nga këta 5 transmetues, disa prej tyre janë te Buhariu dhe te Muslimi, disa të tjerë domethënë janë hadithe më të sakta, më të sakta. Vetëm Buhariu i ka treguar transmetimet e këtyre që thonë, të transmetues që kanë treguar që i e konsideruan Abdullah ibn Umarit 1, edhe nuk e ka treguar transmetimin e Abu Zubairit që thotë nuk e ka konsideruar asgjë, me sa duket Imam Buhariu nuk ka qenë dakord me transmetimin e tij. Duke shikuar këtë çështje, prandaj nuk e ka futur transmetimin e Abu Zubairit tek libri i tij. Edhe ka vendosur një temë ku thotë Imam Buhariu thotë bab idha tulliqat al-haidu ta'taddu bi dhalika at-talaq. Thotë temë kur gruaja divorcohet në kohën e periudhave e konsideron të saktë atë divorc. Kjo është tema që ka vendosur Imam Buhariu tek ky hadith, te njëjti hadith i Ibn Umarit. Kështu që ajo që duket nga mendimi i Imam Buhariut vetë që ai e konsideron divorcin të saktë në kohën e periudhave, edhe pse në të vërtetë është haram që të kryhet ky lloj divorci. Dhe gjithashtu domethënë këta thanë, siç e përmendëm pak më sipër, që nuk dihet se kush e ka konsideruar të saktë divorc, dhe ne themi është transmetuar tek Bejhaqiu në Sunan al-Kubra nga Nafi', nga Ibn Umar, se ai e divorcoi gruan e tij në kohën e periudhave dhe shkoi Umar radhiyallahu anhu te profeti sallallahu alajhi wasallam dhe ja tregoi këtë, dhe profeti sallallahu alajhi wasallam ja konsideroi atij 1. Domethënë tek transmetimi i Bejhaqiu tregohet qartë që ai që konsideroi 1 ishte profeti sallallahu alajhi wasallam. Edhe këtu domon ndahet çështja në formë të qartë. Edhe themi domon me siguri të plotë mbas këtyre argumenteve që treguam që divorci në kohën e periudhave konsiderohet divorci i saktë, edhe pse personi që ka bërë këtë veprimi quhet gjunafqar për veprimin që ka bërë. Quhet gjunafqar për veprimin që ka bërë.
Dhe argumenti thash është ky argument që treguam, u detyrohet ta shpjegoj të lloj forme vëllëzër për treguar domosdoshmë që ku është e vërteta me argumente të qarta, sepse mbase mund dëgjoj njeriu për shkak diku tjetër një mendim tjetër, e thotë ngelet në dilemë, po mirë, njëri thot po, njëri thot jo, si bëhet, ndërsa këto lloj forme, nuk i ngelet më vonë njeriu pastaj për diskutime, sepse sqarohet, ky është fundi, si thoshi kësaj çështje, me lejen e Allahut. Ndërsa ata të cilët kanë thënë që nuk e kanë konsideruar një gjë, këto divorc, përveç këtij tasmit e Buzubeit, janë transmetuar me disa hadithe të tjera të dobta. Hadithe të dobta, një prej tyre ka transmetuar një person që quhet Ibn Lehia. Ibn Lehia është transmetues i dobët të dietarët. Gjithashtu janë transmetuar, kanë përmendur një hadith tjetër përsëri të dobët, kështu që nuk kanë asnjë hadith të saktë i cili e vërteton këtë çështje. Domethënë vërteton çështjen që divorci në kohën e menstruacioneve nuk ndodh ose nuk bie. E vërteta është në bazë të këtyre domethënë argumenteve që divorci në rastin e menstruacioneve ose të periodave është i saktë dhe hadithi ibn Umarit është më së i qartë. Edhe po qesë hadithi ibn Umarit nuk është i qartë, vallahi është e çuditshme. Domethënë po qesë ky nuk quhet i qartë, atë nuk ka mbas kësaj më qartësi më të madhe se kjo. Në këtë që thash, në argumentin që u tregova. Në këtë argumentin që u tregova. Kështu që domethënë e saktë në çështën e tjerë është që divorci në kohën e periodave është i saktë. Domethënë nëse një person e divorcon gruan e tij në kohën e periodave, ai ka marrë gjunaf, por gruaja e tij konsiderohet që është divorcuar një herë. Kjo është çështja e parë. Çështja e dytë që do të diskutojmë sot. Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë të drejtë burrit që të divorcojë gruan e tij maksimumi deri në 3 herë. Maksimumi do të deri në 3 herë. Dhe ja ka kufizuar me numër që burri mos luajë me ta. Edhe ka thënë wa tilka hududullah. Këto janë kufit e Allahut. O me yata'adda hududullah faqad zalama nafsahu. Dhe kush i tekalon kufit e Allahut, ai ka bërë padrejti vetes tij. Gjithashtu ka thënë Allahu i madhëruar, "Wala tattakhidhu ayati Allahi huzwa", mos i merrni ajetat e Allahut talli, domethënë lidhe me çështjen e divorcit. Ndodh që disa njerëz, domethënë nguten dhe i tekalojnë kufit e Allahut dhe bëjnë atë që ka ndaluar Allahu i madhëruar dhe profeti i tij sallallahu alaihi wasallam. Edhe i divorcojnë gratë të tyre 3 herë për një herësh. Ose i thot gruas je divorcuar 3 herë. Ose i thot je divorcuar, je divorcuar, je divorcuar, ose fjalë të ngjashme me këtë. Pse? Dëshon ngutet më mërzitë për sa më radh, edhe dëshon t'ia shpejtoj që të treja. Nikoj që Allahu subhanahu wa taala ka vendosur për çdo njeri për tyre kufi. Ka vendosur kufi dhe kushi që dhe burri kur e divorcon. Po ti përmbahet kushteve siç duhet, dhe ta divorcoj gruan e tij në bazë të këtyre rregullave fetare, ai nuk pendohet për këtë lloj veprimi që ndërmerr. Mirë, por në shumicën e rasteve kur njerëzit pendohen se divorcojnë gratë e tyre ndodh sepse ata e kryen atë nga ngutja dhe nga nxehja dhe nuk e kryen atë me maturi dhe në kohën që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Po sikur njeriu kujdeset për këto rregulla, edhe të ruaj që mos e divorconte gruan në kohën që ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. E të divorconte ashtu siç ka urdhëruar Allahu dhe dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam, nuk do pendohesh kurrë për të lloj veprimi. Do matësh e mirë, do të gjykonte të drejtë ose jo, dhe pastaj do bën të lloj veprimi me gjaftësi. Mirë, njerëzit domthon kur nguten, pastaj ndodhin gjëra të cilat ata pendohen për to, mirë, po problemi është domthon që në fen Allah nuk ka lojëra. Prandaj edhe ka mundësi që njeriu do të divorcojë gruan, pastaj nuk ngelen më dorë ti. Edhe çështja që nëse burri divorcon gruan më shumë se një herë, ai quhet më shumë se një herë saqë ka divorcuar apo quhet vetëm një herë, kjo është një çështje që ka domosdoshmë diskutime në mes dietarëve për ta. Diskutime goxha të fuqishme. Edhe kjo është një për çështje të mëdha për të cilat dietarët kanë shkruar libra për të veçantë. Dhe kjo është gjithashtu një për çështje për të cilën është gjithashtu është burgosur dhe Ibn Taymija dhe Ibn Qayyim. Selam.
Kjo është një çështje për cilën është burgosur dhe Ibn Taymija dhe Ibnul Qayyim, sepse ata nxorrin gjykim të veçantë për të çështje që nuk nhifeshin në kohën e tyre. Edhe pse ky lloj, domethënë, gjykimi njihet tek selefët, njihet me argumente fetare. Atëherë thash dietarët, kur burri e ndan gruan e tij, e divorcon atë 3 herë ose më shumë se 3 herë, i thotë je ndar 3 herë ose i thotë je ndar 1000 herë, dietarët kanë dy mendime. Mendimi i parë, edhe ky është mendimi i shumicës dietarëve, është mendimi atyre të cilët thonë që ky quhet 3 herë. Po ndau 3 herë, 3 herë. Dhe nëse ndan më shumë se 3 herë, siç është transmetuar nga disa personave, që i shkon një person dhe i thotë e ndava gruan time 1000 herë. Dhe i thotë me 3 prej tyre gruaja jote është ndar dhe nuk është më e jotja, është ndar plotësisht. Kurse me 997 ti e ke marr librin e Allahut tallje. I thotë me 997 ti e ke marr librin e Allahut tallje dhe domethënë ke marr gjunaf për të lloj gjëje. Nuk është shaka. Ky është mendimi i parë dhe ky është mendimi më i njohur tek mëdhëbet. Kurse mendimi i dytë është mendimi i disa dietarëve, më pak janë se të parët, por është mendimi i njohur. Ata thonë nëse burri e ndan gruan e tij 3 herë ose më shumë se 3 herë, ajo ndarje konsiderohet vetëm një herë gjithsej dhe jo më shumë se kaq. Edhe ata kanë argumentet e tyre. Ata të cilët thonë që ky divorc konsiderohet vetëm një herë janë argumentuar me hadithin të cilin e transmeton Muslimi nga Ibrahim ibn Maysara nga Tawusi se Ebu Sahba i thot Ibn Abbasit: "Na e sill pak ato çështjet e tua, një për çështjet e tua." I thot: "A nuk ka qenë divorci 3 herë në kohën e Profetit sallallahu alajhi wasallam dhe te Abubekrit vetëm një?" Domethënë nuk konsiderohesh ai që kur ndan burri gruan 3 herë në kohën e Profetit sallallahu alajhi wasallam dhe Abubekrit vetëm një? I tha Ibn Abbasi: "Po kështu ka qenë. Kur erdhi koha e Omerit, njerëzit filluan duke i ndar gratë, të lloj thonë 3 herë ndar dhe Omeri u lejoi, domethënë u apërçoi aty siç deshin." Gjithashtu transmeton Imam Muslimi nga një rrugë tjetër transmetimi nga Tausi, gjithashtu nga Ibn Tausi, nga babai i tij se Ibn Abbasi ka thënë Ibn Abbas, gjeni me vëmendje, thotë, divorci në kohën e Profetit sallallahu alaihi wasallam dhe në kohën e Abubekrit dhe 2 vjet nga xhilafeti i Omerit konsiderohet 3-shi 1. Në 3 herë po të ndaj gruan për një herë konsiderohet 1. Edhe tha Umar radhiyallahu anhu, po i shoh njerëzit se ata po nguten në një çështje në cilën ata kanë mundësi të durojnë. Prandaj po u konsiderojmë atyre siç dëshirojnë, siç po nguten. Edhe këtë thashë transmeton Imam Muslimi, Abu Daudi, Nesai dhe të tjerë, hadithi është mos e saktë. Dhe Omer radhiyallahu anhu është nisur në këtë lloj gjykimi që kanë nxjerrë në një rregull që e kanë nxjerrë dietarët nga argumentet e Kuranit dhe Sunetit, që thotë men istajala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmani. Kush ngutet për ta marrë diçka përpara kohës vet, ai ndeshkohet me prerjen e saj. Përderisa ai ngutet, thotë domethënë ai ngutet, do ta marrë, jepet. Merr. Edhe ata domosdoshmë kanë treguar për të lloj gjë, domethënë thashë ky është argumenti më i fuqishëm i tyre që kanë treguar dhe hadithi Ibn Abbasit në cilin thuhet. Në hadithin e Ibn Abbasit thuhet që në kohën e Profetit sallallahu alajhi wasallam dhe në kohën e Abubekrit, divorci 3 herë konsiderohej 1. Po divorci 3 herë konsiderohej 1, edhe 2 vjet nga xhilafeti i Omerit. Ky është një tekst i qartë, i cili tregon në formë të qartë që divorci 3 herë është një hadith është Muslimi. Ndërsa ata të cilët e kanë konsideruar divorcin 3 herë, nëse ndan 3 herë quhet 3, janë argumentuar me hadithin e Uwaymir al-Ajlanit. Edhe gjithashtu ky hadith është tek Buhariu të Muslimi. Uwaymir al-Ajlani shkon te Asim ibn Adi al-Ansari dhe i thotë: "O Asim, nëse një person gjen te gruaja e tij një burr, thotë, nëse ai e vret, ju e vrisni, atë çfarë të bëj?" I tha: "Pyete o Asim Profetin sallallahu alaihi wasallam për të gjë." Edhe e pyet Asim Profetin sallallahu alaihi wasallam dhe Profeti sallallahu alaihi wasallam e urreu këtë lloj pyetje, nuk i pëlqeu kjo pyetje. Derisa domethënë edhe e qortoi, derisa u mërzit dhe Asim që pse e pyeti Profetin sallallahu alaihi wasallam këtë lloj gjë kur dëgjoi për Profetin sallallahu alaihi wasallam ato fjalë që dëgjoi. Edhe u kthye Asim tek familja e tij dhe shkoi tek Uwaymir. Edhe i tha: "O Asim,
Çfarë të tha profeti sallallahu alajhi wasallam? Tha Asim, nuk ke sjell gjë hajër, domethënë që ti më dërgohet bëj pyetje thotë dhe më përgjigj jo mirë profeti sallallahu alajhi wasallam sepse u mërzita për pyetjen që i bëra. Edhe tha profeti sallallahu alajhi wasallam e urreu atë pyetje që i bëra. E tha Uaimir, wallahi nuk mbaroj me kaq sot. Do shkoj ta pyes vetë profetin sallallahu alajhi wasallam. Edhe shkon Uaimir derisa shkon te profeti sallallahu alajhi wasallam mes njerëzve i thot: "O i dërguar i Allahut, nëse një person gjen me gruan e tij një burr, ata vrasi dhe po e bër ju ta vrisni. Çfarë të bëj?" Atëherë tha profeti sallallahu alajhi wasallam: "Ka zbritur Allahu i madhëruar për ty edhe për gruan tënde Kur'an. Prandaj eja dhe bëj atë që quhet el-mula'ana, domethënë që është mallkimi. Janë ajetet e mula'ana, ajetet e mallkimit që ndodhen në Nur. Edhe thot Sehli, edhe pasaj të dy u mallkuan. Dhe unë isha me njerëzit tek profeti sallallahu alaihi wasallam kur mbaruan, tha Uaimir: "O i dërguar Allahut, nëse unë mbaj më grua atë, unë kam gënjur atë kundrejt saj. Edhe divorcoi 3 herë përpara se ta urdhëroi profeti sallallahu alaihi wasallam." Edhe ngeli ky don si thosh suneti ose rruga e atyre që bëjnë mallkim njëri tjetrit, burrë dhe gruas. Në këtë hadith, me këtë hadith argumentu këta dietarë që thon divorci 3 herë quhet 3, me hadithin e Uaimir al-Ajlani, por ky nuk është argument i saktë. Sepse hadithi pse është i saktë, argumentimi nuk është i saktë, sepse në të vërtetë në momentin që burri dhe gruaja mallkojnë vetët e tyre, ata ndahen nga ana e gjykatësit, edhe sikur mos e divorcojnë njëri tjetrin. Kështu që kur Uaimir al-Ajlani e divorcoi gruan e tij 3 herë, tha je ndar ose je divorcuar 3 herë, kjo nuk do të thotë domosdoshmë që divorci i tij kishte rënë në vendin e duhur. Dhe divorci i tij, siç tregojnë dietarët, është njësoj si një person që divorcon një grua të huaj, që s'e ka gjë fare, thotë je divorcuar. S'ka vlerë, s'e ka gruan e tij. Kështu që edhe në këtë rasti, profeti sallallahu alajhi wasallam nuk e qortoi sepse në të vërtetë ajo quhej e ndar prej tij. Edhe këto fjalë që i thoshte këy në vend një divorcues vetëm se përforconin atë veprim që ata u bën deri në atë moment. Që nuk kishte një gjë të rëndë të lloj mezi, prandaj dhe profeti sallallahu alajhi wasallam nuk e qortoi atë, kështu që nuk ka lidhje ky hadith me temën tonë. Kjo është e para. E dyta themi domosdoshmë që atëherë hadithi i Muslimit që treguam nga Ibn Abbasi ngelet hadithi sakt. Edhe i qartë, i cili tregon që divorci 3 herë për një herësh në një mexhlis konsiderohet kështu konsiderohej në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam, kështu konsiderohej në kohën e Abubekrit, edhe 2 vjet nga koha e Omerit, nga xhilafeti i Omerit radhiyallahu anhu. Pastaj Omeri e bëri këtë veprim që përdesë njerëzit u ngutën, u dha atë që deshën ngutin, që ngutin e tyre si ndëshkim për ta. Sepse ato do pendoheshin më brava, por kur pendohet pastaj nuk ka më kthim. Dhe disa dietarë kanë thënë që këtë lloj gjëje ka transmetuar vetëm Tausi nga Ibn Abbasi, por kjo nuk është e saktë, nuk është e vërtetë. Përkundazi, këtë gjë ka transmetuar dhe Ikrime nga Ibn Abbasi radhiyallahu anhu, që Ibn Abbasi ka thënë, domthon, siç ka treguar Abu Daudi në sunetin e vet, ka transmetuar nga Hamad ibn Zeid, nga Jubi, nga Ikrime, nga Ibn Abbasi se ka thënë talaqu 3 herë, do divorci 3 herë për një herësh, do konsiderohet një. Kjo është domthonjë që ka transmetuar Abu Daudi. Kështu që këtë fjalë nga Ibn Abbasi nuk ka transmetuar vetëm Tausi dhe nuk është i vetmi person që transmeton, por ka transmetuar edhe Ikrime, dhe Ikrime është nga nxënësit e njohur të Ibn Abbasit. Kështu që ky është mendimi i Ibn Abbasit, edhe pse nga Ibn Abbasi është transmetuar dhe mendimi tjetër që e ka konsideruar 3 herë. Gjithashtu dhe Ibn Abbasi këtë e dedikon kohës së profetit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që mendimi i saktë në këtë çështje është që nëse një person e divorcon gruan e tij në një mezhlis, në një vend, i thot gruas je ndar, ose je ndar 3 herë, i thot. Ai ky lloj divorci quhet vetëm 1 dhe nuk quhet 3. Edhe argumenti jonë është ky argument që është më së i saktë në këtë çështje. Ndërsa përveç këtij, çdo argument tjetër, të cilin e kanë përmendur dietarët, hadithe të tjera nuk ka të sakta. Janë përmendur disa hadithe të tjera, të cilat kanë pretenduar të dy grupet që janë argumente për to, por ato nuk janë të sakta. Janë hadithe të dobta. Këto janë të vetmet hadithe të sakta në të temë, të cilat sqarojnë këtë çështje. Thashë është transmetuar nga Ibn Abbasi që ai ka domethënë dhënë fetva tek njerëzit që divorci 3 herë është 3. Edhe për këtë tregohet një prej domethënë fjalë të njohur atij që shkon një person dhe i thotë
Ibn Abbasi kam divorcuar gruan time 3 herë. Dhe i thot Ibn Abbasi, ti thot nuk patë frikë Allahun dhe Allahu i Madhur nuk të bëri të rrugdalje, sepse Allahu ka thënë Kur'an në surën Talak për divorcin, në veçantë ka thënë o me yattaqillaha ja'alu makhraja. Kush ka frikë Allahun i bën Allahu rrugdalje. Kjo tregon edhe që ti nuk ke rrugdalje, sepse ti s'patë frikë Allahun. Nuk e divorcove gruan siç ka urdhëruar Allahu, prandaj nuk gje rrugdalje. Kështu që të dyja fetvat janë transmetuar Ibn Abbas, ne kanë thënë dietarët, më sa duket Ibn Abbasin në kohën e Omerit, ka dhënë fetva me atë që gjykoi prisi besimtarëve, idenë e përgjithshme që ka treguar prisi besimtarëve. Mirë po, më mbrapa pasaj, domethënë Ibn Abbasi me sa tregohet në nga fundi i jetës së tij, ka dhënë fetvan e cila është transmetuar prej që në kohën e Profetit sallallahu alajhi wasallam që divorci 3 herë konsiderohej një në kohën e Profetit sallallahu alajhi wasallam. Kështu që mendimi më i saktë në këtë çështje është që divorci 3 herë në një mezhlis vetëm konsiderohet vetëm një. Ka thënë Sheikhul Islam Temia. Ky mendim është transmetuar nga një grup prej selefësh dhe prej dietarëve të mëpasshëm. Që kanë qenë disa prej tyre kanë qenë shokët e Profetit sallallahu alajhi wasallam. Prej tyre është Zubair ibn Awami. Prej tyre është AbduRrahim ibn Aufi. Gjithashtu është transmetuar nga Aliu, nga Ibn Mesudi dhe nga Ibn Abbasi janë transmetuar 2 mendimet. Gjithashtu ky mendim është mendimi i shumë tabiinëve. Prej tyre ky është mendimi i Tausit, i Khallas ibn Amrit, i Muhammad ibn Ishaqut. Ky është mendimi gjithashtu i Daud al-Dhahirit. Gjithashtu ky është transmetuar ky mendim nga Abu Ja'far Muhammad ibn Ali ibn Hussein, edhe nga djali i Ja'far ibn Muhammad. Edhe ky mendim gjithashtu është mendimi i disa dietarëve të mëdhëbit Hanefi, disa dietarëve të mëdhëbit Maliki, edhe disa dietarëve të mëdhëbit Hanbali. Thotë me temia fund fare dhe ky është mendimi të cilin mbështesen argumentet e Kur'anit dhe Sunetit. Kështu që vëllezër, mendimi i saktë në këtë çështje është që divorci 3 herë në mezhlis vetëm konsiderohet vetëm një. Kjo është çështja e dytë. Çështja e tretë është një çështje domethënë që ka lidhje me të dytën dhe me të parën. Kjo çështje është domethënë thashë është e ngjashme me të parën, me çështjen e kaluar. Kjo çështje është divorci i dytë. Divorci i dytë, kanë thënë dietarët, kanë treguar që divorci i dytë, nëse burri ndodh kur burri e ka divorcuar gruan herën e parë pa e rikthyer atë apo jo. Domethënë tash burri e divorcoi gruan një herë, gjatë kohës që është divorcuar dhe është në kohën e idetit, kohë e pritjes, el-idde, kohë e pritjes. El-idde gjunavi quhet kohë e pritjes që gruaja pret 3 perioda derisa të pastrohet 3 herë, pastaj domethënë konsiderohet e larguar plotësisht, domethënë ndarë plotësisht nga burri i saj. Domethënë në këtë kohë e pritjes, nëse burri e divorcon gruan edhe një herë, domethënë e divorcoi tashti mas një muaji, pa rikthyer akoma, e divorcon përsëri. A konsiderohet gruaja e tij divorcuar? Do konsiderohet ky divorci i dytë i saktë apo nuk konsiderohet i saktë përderisa ajo është në kohën e pritjes, pa e rikthyer apo jo? Ne treguam në hadithin më sipër tregon hadithin e Ibn Umarit, që Ibn Umari që profeti sallallahu alajhi wasallam e urdhëroi Ibn Umarin që ta kthej gruan e tij. Dhe në mendimin më të saktë dietarëve, rikthimi i gruas kur njeriu e divorcon atë në kohën e menstruacioneve, kohën e periudhave është vajib. Sepse profeti sallallahu alajhi wasallam i ka thënë Umarit, "Murhu falyuraji'ha." Urdhëroi atë që ta kthej. Falyuraji'a, ta kthej, urdhërore. Kanë thënë disa dietarë, ky është mendimi i disa dietarëve të mëdhëbeve, që kur burri e divorcon gruan në kohën e periodave, ose në kohën e pastërtisë në cilën ai domon ka bërë në marrëdhënie me të, e ka detyrë vajib ta rikthej gruan e tij. E ka detyrë, domon bien haram nëse nuk rikthen. Atëherë domon hadithi në Umrit na urdhëron burrin që ta rikthej gruan kur domethënë nuk e ka divorcuar në kohën e duhur. Gjithashtu hadithi Ibn Abbasit tregon që divorci 3 herë për një herë nuk është i saktë. Për këtyre 2 hadith, duke i bashkuar të 2 hadithe, kanë nxjerrë dietarë si rezultat, ky është mendimi i shumicës dietarëve, që divorci nuk është i saktë derisa burri ta rikthejë edhe një herë gruan e tij. Hadithi Ibn Abbasit tregon që nëse ndan 3 herë, ndar, e ndau, por nuk e riktheu. Nikoj që njeriu nëse e rindan gruan, nëse e ndan gruan jo në kohën e duhur, jo në formën e duhur, ka detyrë ta rikthejë një herë.
Qartë? Siç tregon hadithin Ibn Umar, te hadithin e Abbasit thuhet 3 herë je ndar, nuk quhet të saktë. Dhe vetë hadithin e Abbasit, po ta shkosh në mendje, tregon që divorci i cili ndodh pa e rikthyer gruan nuk është i saktë. Se nëse themi për shembull, nëse burri e divorcon gruan, i thotë je ndar në mezhlis. Quhet një herë, dakor? Nëse i thotë është je ndar, mbas një ore i thotë je ndar. Mbas 2 orësh i thotë përsëri je ndar. Nuk e ndau, jo në mezhlis. Është pothuajse e njëjta gjë. Nëse dikush thotë nuk është e njëjta gjë, atëherë i themi sa kohë duhet kaloj që të quhet që nuk është e njëjta gjë, por quhen 2. Normalisht nuk ka një dallim me argumente, kështu që argumentet sakta tregojnë që divorci i dytë nuk ndodh derisa burri ta rikthej gruan edhe një herë, sepse në moment që është në kohën e idetit, ajo konsiderohet e divorcuar, dhe ajo duhet presi kohë, kështu që ose ta rikthej ta bëj gruan në plotësisht dhe e ndan përsëri, ose përndryshe nuk e rikthen dhe ajo vazhdon dhe quhet e ndar. Kështu që mbi të ka rënë divorc, nuk bie i dytë më, përderisa hadithin e Abbasit tregon diçka të tillë që nuk ka 3 divorce për një herësh. Gjithashtu domethënë kur themi që në çështjen e menstruacioneve gruaja, domethënë divorci saj konsiderohet i saktë, një të gjë thuhet edhe për çështjen kur burri domethënë e ndan atë pasardhtinë në cilën e ka prekur. Është një të gjë. Përderisa ne themi që divorci quhet i saktë, edhe pse është haram në vetvete, atë në 2 raste është njësoj. Nuk ka dallim. Çështja tjetër që ka lidhje këtu është te çështja e rikthimit të gruas. Kur burri, domethënë divorcon gruan dhe dëshon ta rikthej. Ka 2 raste. Rasti i parë është kur ai dëshon ta rikthej për pajtim. Për të pajtuar me ta. Në këtë lloj rasti themi që ky domosdoshmë rikthim është i saktë me argument Kur'anit dhe Sunetit. Ndërsa nëse burri dëshiron ta rikthej gruan për ta lodhur atë dhe për ta torturuar atë dhe i ka ndërmend ta divorcojë herë tjetër përsëri, mi po e rikthen vetëm për ta lodhur, që t'ia zgjasë sa më shumë atë pritjen e saj. I thotë je divorcuar. Pastaj ajo rri gati 2 perioda, pas filloi perioda e tretë, i thotë kam kthyer. Pastaj më pa kohë, i thotë je divorcuar. E lejë 2 perioda të tjera presi, pastaj thotë kam kthyer, thotë prapë. E lodh domethënë. Në këtë lloj rasti, ka treguar Allahu subhanahu wa taala që ky lloj rikthimi nuk është i saktë. Sepse Allahu më dhuar ka vënë si kusht që rikthimi i saktë është njeriu të ketë për qëllim pajtim. Ka thënë Allahu më dhuar u bu'ulatuhun ahqqu bi raddin fi dhalika in aradu islaha. Thotë dhe bashkëshortet e tyre janë më parësor për t'i rikthyer ato nëse duan pajtim. Domethënë nëse burri divorcon gruan dhe gjatë kohës së idetit ajo përsëri konzon gruan e tij, derisa mori ideti. Mirë, por nuk është thjesht gruaja e tij tamam pse? Sepse ajo nëse ky dëshiron ta rikthej për ta divorcuar përsëri, Allahu më dhur nuk e ka dhënë këtë lloj drejte. Prandaj thotë ata janë më parësor për të rikthyer gratë tyre nëse duan pajtim. Ka vendosur Allahu si kusht që burri të jetë më parësor për ta rikthyer gruan e tij nëse dëshiron pajtim. Në kohën e idetit, gruaja nëse në kohën e idetit, kohën e pritjes, ai i kthen ato pa i marrë leje babës saj, edhe pa i marrë leje dhe asaj, por me kusht që ai ta bëjë të gjë me niyet për të pajtuar me të dhe jo për të divorcuar përsëri për ta torturuar gruan. Gjithashtu ka thënë Allahu më dhuar, "Wala tumsikun ad-dirara li ta'tadu." Mos i mbani ato për të bërë atyre dëm edhe për të kaluar kufit, edhe për të bërë atyre padrejti. Kështu që kanë treguar domethënë dietarët që kushti që rikthimi nga divorci i saktë, rikthimi i saktë është që burri ta rikthej me niyet pajtimi. Këtë gjë ka treguar Imam al-Sanani, gjithashtu edhe Sheikhu Semtemi dhe të tjerë. Thot Imam al-Sanani, te ky ajet që përmendëm më sipër, o bu'ulatun haqqu bi raddin fi dhalika in aradu islaha. Thot, kuptimi i ajetit është që ata e meritojnë të rikthejnë në kohën e idetit gratë të tyre, e më parë se çdo kusht tjetër, me kusht, kushti është që ata të kërkojnë me anë të këtij rikthimi pajtim. Edhe të kërkojnë me anë të kësaj, me anë të këtij rikthimi që të sillen mirë me to dhe të japin hakun grave të tyre. Ndërsa nëse burri kërkon diçka tjetër me anë të këtij rikthimi, si puna atyre që e rikthen gruan e tij domethënë për ta divorcuar përsëri, siç bëjnë domethënë shumë njerëz, ky lloj rikthimi, thotë Imam Sanani, nuk është rikthim për pajtim,
dhe nuk është rikthim për të zbatuar urdhrat e Allahut, për këtë arsye ky rikthim nuk është i saktë. Domethënë, nëse një person e divorcon gruan dhe pastaj dëshiron ta rikthejë atë për të tallur me të, për të luajtur me të, për ta munduar atë, thotë le sa do të e kam rikthyr gruan, nuk quhet e rikthyer, ai konsiderohet e divorcuar dhe vazhdon idetin e saj, edhe mund të shkojë mbas 3 muaj martohet me dikë tjetër po doj. E gjithë kjo është pse që mos luajnë njerëz me divorce. Vallahi kemi parë edhe këtu njerëz të cilët e lejnë gratë e tyre, as nuk japin hakun, as nuk i divorcojnë. U thuhet, "Ora ki frikë Allahut." Ai nuk e jep hakun gruas tij, nuk sill me të siç ka urdhëruar Allahu, edhe gjithashtu nuk e le të lirë që të shkojë hallin e vet. E le të varur, as të lidhur, as të zgjidhur. Gjithashtu ka treguar shërbim të mia thotë, nuk i jepet mundësi personit që ta rikthejë atë, ta rikthejë gruan vetëm sa atëherë kur ai dëshiron pajtim dhe dëshiron ta mbajë atë me mirësi gruan. Edhe Kur'ani tregon, thotë shërbim të mia, Kur'ani tregon që ai nuk ka të drejtë, domethënë nuk e ka në dorë që ta rikthejë atë, domethënë nëse nuk e bën me këtë lloj niyeti, sikurse në është njësoj sikurse në një person që e ndan gruan në formë përfundimtare, në ndarje përfundimtare, njësoj me këtë është. Kjo është çështja e tretë, çështja e katërt. Kjo çështje e fundit, më thënë u zgjat më shikoj mbase është pak si të vështirë si çështje. Çështja e katërt është çështja e dëshmisë. Çështja e katërt është, a duhet patjetër që të ketë dëshmitar kur personi e divorcon gruan apo jo? Dhe a është divorci i saktë nëse personi e divorcon gruan e tij pa prezencën e dëshmitarëve? Allahu subhanahu wa taala ka thënë në surën Talaq, thotë ja ayyuhan nabiyyu idha tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wahsul 'iddah. O ti dërguar, kur ti divorconi gratë tuaja, divorcojini ato përpara idetit të tyre dhe llogariteni idetin. Wattaqullaha rabbakum, kini frikë Allahut Zotin tuaj. La tukhrijuna min buyutihin, mos i nxirrni ato nga shtëpitë e tyre. Wala yakhrujna illa yatina bi fahishatin mubayyina. Dhe as mos dalin ato nga shtëpitë e tyre vetëm sa atëherë kur ato të bëjnë immoralitet të qartë. Wa tilka hududullah, dhe këto janë kufit e Allahut. O me yata'adda hududullah faqad zalama nafsah. Dhe kush i te kalon kufit e Allahut, ai ka bërë padrejti vetes tij. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Mbase nuk e di njeriu, mbase Allahu më dhuroi mund të sjell më mbrapa diçka tjetër. Domthonjë që njeriu e divorcon një gruan, kur ai rrin në shtëpi mbase pendohet për të lëgjë dhe rikthen gruan përsëri. Ky është qëllimi. Fa idha balagna ajalahunna, dhe kur ato mbrin kufirin e tyre të fundit, më kanë ide për 3 perioda. Kur ato mbrin fund fare afër, atë i thot Allahu më dhuroi, fa amsikun bi ma'rufin aw fariqun bi ma'ruf. Ose mbajini ato me mirësi, ose lshojini me mirësi, me të mirë. Në kur të fundi i detit, ose këtë të kam kthyer dhe mbajnë si duhet mbajt gruaja, ose për ndryshe lejet lirë që të shikoj rrugën e vet dhe domund të shikoj hallin e saj. Aw fariqun bi ma'ruf wa ashhidu dhawi 'adlin minkum. E thot Allahu më dhur, merrni 2 dëshmitar të drejtë për jush. Merrni 2 dëshmitar të drejtë për jush. Wa aqimu shahadata lillah, dhe kryeni domthonë atë dëshminë për Allahun subhanahu wa taala. Dietarët kanë rënë në kontradikt për dëshminë që është treguar në këtë ajet. Ka thënë shumica e dietarëve që dëshmia që tregohet në këtë ajet flet për rikthimin e gruas dhe jo për divorcin. Thashë shumica e dietarëve janë mendimit që në këtë ajet ku thot merrni 2 dëshmitar të drejtë, në shësi thonë edhe një herë, thotë shumë. Kur ato të mbërrin kufirin e fundit, mbasi e ka divorcuar burri, e mbërrin kufirin e fundit afër mbarimit të idetit saj që ajo po qëse njeriu nuk e rikthen, konzohet pas në fund fare grua huaj për ta. Kur mbrikur kufirin e fundit të Allah, ose kthehej me të mirë, ose lëshoj me të mirë. Edhe pastaj thot, merrni 2 dëshmitar të drejtë për këtë gjë. Edhe dietar ka rënë kontradikt për çështjen e dëshmisë, për çfarë flitet, për çfarë duhet marrë dëshmi njeriu te kjo jetë. Edhe shumica e dietarëve thash me mendimin që ky ajet flet për dëshminë e rikthimit të gruas dhe jo për dëshminë e divorcit. Edhe ata të cilët kanë thënë që këtu flitet për dëshminë e rikthimit, ka rënë kontradikt që kjo dëshmi është detyrë apo është e përqyeshme. Edhe për dietarët që kanë thënë që është detyrë, Imam Shafiu, por shumica e dietarëve kanë thënë që këtu, domthonë,
dëshmia tek rikthimi i gruas nuk është detyrë, por është e pëlqyeshme. Është e pëlqyeshme. Dhe kjo është e ngjashme me ajetin që ka thënë Allahu i Madhuar, "Wa ashhidu idha tabayatum", merrni dëshmitar kur të bëni tregti. Dhe kanë thënë që është një gjë gjë në tregti, nuk është detyrë që njeriu kur të bëj tregti të marrë dëshmitar, por po do i merr, po do i nuk marr. Kjo është përsa i përket domethënë dëshmisë së rikthimit. Ka thënë Shembull Temia. Kanë menduar disa njerëz se dëshmia është vetë divorci. Edhe kanë menduar se divorci nuk ndodh vetëm se me dëshmitar. Domethënë nëse mendojnë disa njerëz, dhe këta janë shijat. Kanë menduar, dhe kjo është mendimi i kohës normalisht, që divorci nuk është i saktë nëse njeriu e divorcon gruan pa pasur dy dëshmitar. Por kjo nuk është e vërtetë. Thotë Ibn Temia, kjo bie në kundërshtim me ixhmaun e umatit islam, bie në kundërshtim me Kur'anin, me Sunetin, dhe nuk ka thënë asnjë prej dietarëve të njohur këtë lloj gjëje. Sepse Allahu i Madhuar e ka lejuar divorcin fillimisht. Dhe nuk ka urdhëruar që një njeriu kur të divorcojë të marrë dëshmitar, por ka urdhëruar për të marrë dëshmitar atëherë kur thotë, kur ato të arrin kufirin e tyre, mbajini ato me të mirë ose ndajini ato me të mirë. Dhe qëllimi këtu është që të ndahen ato, që ta leshë mbasi kur mbaron ideti i saj, ta leshë të lirë, edhe ky nuk quhet divorc, edhe as nuk quhet rikthim, edhe as martesë. Edhe dëshmia për këtë është, dhe për këtë kanë rënë dakord gjithë dietarët. Domethënë, dëshmia që është treguar te ky, për çfarë flet? Flet për momentin kur burri është momenti që o do ta rikthej ose do ta lejë të lirë tiki. Edhe në këtë moment ka thënë Allahu i Madhuar, merrni dëshmitar. Në këtë moment nuk ka thënë kur të divorconi. Para do të më themi ajeti nuk tregon që dëshmitarët duhen marr momentin kur njëri divorcon, por momentin kur ose do ta mbaj ose do ta lejë që ajo të vazhdojë rrugën e vet dhe të quhet e ndarë plotësisht. Kështu që thotë prej kësaj kuptohet që dëshmia në këtë jetë flitet, domethënë që dëshmia do të marrë momentin kur njeriu e rikthejnë gruan e tij. E ka rikthyer apo jo? Ti thotë një dëshmitar që ju bëj dëshmitar, domethënë që gruan e riktheva. Domethënë që nëse nuk u bën dëshmitar, kuptoj që s'e ka rikthyer më. Për këtë flitet në ajet. Kështu që domethënë ajeti në mendimin më të saktë dietarëve flet për dëshminë kur burri dëshiron ta rikthej gruan dhe jo kur dëshiron ta divorcojë atë. I vetmi argument që është transmetuar i cili tregon që njeriu duhet të marrë dëshmitar dhe kur e divorcon gruan, është një ether i cili është transmetuar nga Umran ibn Husain. Nuk ka një hadith të saktë për këtë lloj gjëje. Është vetëm një ether nga Umran ibn Husaini, se atë ka pyetur një person dhe i ka thënë, thotë një person e ndau e divorcoi gruan e tij, më pas mbasi e divorcoi një herë, bëri marrëdhënie me të. Dhe nuk mori dëshmitar as për divorcin dhe as për rikthimin e saj. Dhe i tha Umar ibn Husaini, ky person e ka divorcuar gruan e tij jo sipas sunetit, edhe e ka rikthyer atë jo sipas sunetit. Thotë merr dëshmitar kur ta divorcosh atë, dhe merr dëshmitar gjithashtu kur ta rikthesh atë dhe mos e përsërit më. Ky transmetim nga Umar ibn Husaini është i saktë. Dhe ky është i vetmi ether, dhe nuk është hadith, është fjalë e sahabit, që është transmetuar, mirë pa i thotë këtu, është sunet, sipas sunetit. Mirë po është treguar në disa transmetime të tjera, që këtu qëllimi domethënë është sipas sunetit, domethënë në një transmetim thuhet tallaqa fi ghairi idda. Tallaqa li ghairi në transmetimin e parë thuhet tallaqa li ghairi sunna. Ka divorcuar jo sipas sunetit, kurse në transmetim thuhet ka divorcuar jo sipas idetit, do sipas rregullit që ka vendosur Allahu. Kështu që më sa duket këtu flitet jo për sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam, por tregohet domethënë për atë rregull që ka kuptuar vetëm Umar ibn Husaini nga rregullimi fetare. Kështu që domethënë përsa i përket dëshmisë kur njeriu e divorcon gruan, mendim më saktë dietarëve, nuk ka ndonjë argument domethënë që e vërteton në formë të qartë që njeriu ka nevojë të marrë dëshmitar kur e divorcon gruan. Ndërsa për ta rikthyer atë, është transmetuar gjithashtu nga Ibn Umar radhiyallahu anhu, sa i kur e ndau Safie bintu Abi Ubeidin dhe dëshironte ta rikthente atë, mori dëshmitar për rikthimin e saj. Dhe kjo është transmetuar me zinxhir transmetimi të saktë. Kështu që për rikthimin, kjo është përputhje me ajetin kuranor në surën Talaq, në cilën mund të tregohet që njeriu duhet të marrë dëshmitar për ta rikthyer gruan. Dhe këtu ngelet një çështje që ka lidhje me këtë. Në ajet thuhet: "Wa ashhidu dhawi adlin minkum",
merrni dëshmitar të drejtë për jush për rikthimin e gruas, për rikthimin, bëhet fjalë. A është detyrë sipas ajetit duhet qartë është urdhër. Mirë po të shikosh argumentin fetare, ndëvesh re që vetë profeti sallallahu alaihi wasallam kur ka divorcuar, edhe gjithashtu kur ka rikthyer nuk ka marrë dëshmitar. Për këtë arsye themi që urdhri në këtë jetë nuk tregon që është detyrë, por tregon maksimumi që është diçka e përqyeshme. Sepse profeti sallallahu alaihi wasallam kur divorcoi Ibnet el-Jawn, nuk është transmetuar për ti që ai ka marrë dëshmitar për divorcin e saj, për divorcin e para. Gjithashtu, profeti sallallahu alaihi wasallam e ka divorcuar Hafsën, vajzën e Omerit radhiyallahu anhu, dhe më pas e ka rikthyer atë. Dhe nuk dihet në asnjë transmetim të saktë, madje nuk besoj se ka as transmetim doktor për këtë gjë që mund të tregojnë që profeti sallallahu alaihi wasallam ta ketë rikthyer atë me dëshmitarin, ashtu kur i ktheu. Nuk janë transmetuar as për divorcin, as për rikthimin që ai ta ketë divorcuar ose rikthyer me dëshmitar. Gjithashtu, një për argumenteve është që profeti sallallahu alaihi wasallam u largua prej grave të tij një muaj rresht, për shkak të një çështje që ndodhi. Kjo tregon që ata ishin njerëz, edhe gratë e tij dhe mund gabonin, si çdo grua tjetër, mirë po njeriu i devotshëm i kalon ato me durim, kurse njerëzit e tjerë prishin, prishin shumë, më shumë se ç'rregullojnë. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam u largu prej grave të tij, dhe menduan disa sahabë se ai ka divorcuar ata. Nuk ka divorcuar gratë e tij. Menduan se i divorcoi. Derisa shkoi Omer ibn Khattabi, edhe e pyeti profetin sallallahu alaihi wasallam për të siguruar për lajmin. Dhe po qëse profeti sallallahu alaihi wasallam do kishte marrë dëshmitar, nuk do kishte pas nevojë me pyet, se do kishin dëshmuar dëshmitarë që ai ka divorcuar. Dhe kjo tregon domosdoshmë që divorci pa dëshmitar është mos e saktë. Kështu që e saktë është që divorci, domosdoshmë që dëshmitarët në bazë të kuranore duhen për rikthimin dhe jo për divorcin. Edhe domethënë, kështu që mendimi i atyre që thonë që divorci duhet bërë me dëshmitar. Dhe aq më keq që atyre të cilët thonë që nuk quhet i saktë, divorci pa dëshmitar nuk është i saktë. Ky lloj mendimi nuk është i saktë. Prandaj themi që edhe në rikthim, kur burri e rikthen gruan, mendimi më të saktë dietarëve është që dëshmitarët në këtë rast janë të pëlqyeshëm dhe nuk është se nuk është detyrë që njëu të marrë dëshmitar kur e rikthen gruan e tij. Kështu që domethënë ky është mendimi i saktë, Allahu di më mirë, dhe këto ishin në bazë të argumenteve që treguam. Kjo ishte çështja e fundit, domethënë që kishim lidhje me temën e sotme. Më thënë drejtën çështje pak të vështira dhe kështu që më thonë janë të rëndësishme për të njohur se çështje për arsye sepse shumë muslimanë mund të provojnë metodën nuk dinë gjykimin fetar për to dhe mund bien haram pa e kuptuar fare se Allahu më dhëruar na bëj për ato që mësojnë fenë dhe zbatojnë ato Allahu shpëlim mirë gjithëve. Po no, çfarë pyetje ke? Jo të martesa në kohën e divorcit, vlen edhe pas islamit? Domethënë ai quhet e saktë martesa në kohën e ignorancës. Në kohën e ignorancës. Ose i kthin Islamin dhe ke pa grup. Po, domethënë ky vllai po pyet tash ti, një person është martuar në kohën e ignorancës. E pastaj bëhet ai musliman dhe gruaja i bën musliman. Edhe thotë mbasi bën musliman, ai quhet martesa e tyre që kanë bërë përpara Islamit dhe saktë apo kanë nevojë që të bëjnë ndonjë akt të ri martese. Kjo është pyetja. Për këtë çështje domethënë kanë treguar dietarët që domethënë e sakta është që njeriu nuk ka nevojë të bëjë një akt të ri martese, për arsye sepse sahabët kanë qenë martuar para Islamit dhe nuk dihet që profeti sallallahu alajhi wasallam mbasi kanë hyrë në Islam të ketë urdhëruar ata që të rinovojnë aktin e martesës, por e ka konsideruar ata akti që kanë bërë para Islamit të saktë. Kjo është e para. Dhe e dyta, nëse personi në kohën e ignorancës, kjo është pyetja e dytë më së duket, e ka divorcuar gruan e tij, kohën e ignorancës, pa ditur. Ka divorcuar gruan e tij, ka thënë e ndar shumë herë. Çfarë ka ndodhur kohën e ignorancës? Këto konsiderohen, domethënë, të anulluara. Në momentin kur një hyn në Islam, dhe hyn gruaja e tij në Islam, bën musliman të dy, ata e fillojnë çështën e divorcit nga fillimi, konsiderohet domosdoshmë sigurisht nuk ka divorcuar asnjëherë, dhe në moment pastaj që në moment atë duhet shikojë këtë kujdes, se nëse divorcon, divorci i konsiderohet i saktë. Kjo është ajo që është transmetuar nga sahabët në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam.